Një tjetër deputete me koronavirus, si është gjendja e saj? Shtohen radhët e deputetëve në Parlamentin shqiptar që infektohen nga COVID-19. E fundit të herë ka qenë deputetja opozitës parlamentare Rudina Hajdari, ndërsa më herë disa kolege dhe kolegë të saj si Ralf Gjoni apo Adriatik Alimadhi janë shëruar nga kjo sëmundje. Nëpërmjet një shënime në Facebook, Hajdari thotë se është izoluar ndërsa shton se ka simptoma të lehta dhe të përballueshme. Ajo thotë se do të mundohet të përdorë sa më shumë teknologjinë për të kompensuar mungesën fizike dhe ta shfrytëzojë këtë kohë për të zhvilluar ide dhe projekte të reja. Të dashur miq, mbas shfaqjes së disa simptomave, jam testuar dhe kam rezultuar pozitive me COVID-19, pranon Hajdari në një postim në Facebook. Fatmirësisht deri tani simptomat janë të lehta dhe të përballueshme, por do më duhet të izolohem për të ruajtur shëndetin e familjarëve, bashkëpunëtorëve dhe mbështetësve. Ai shton se kur rezultatet të ridalin negative do të punoj nga shtëpia, duke caktuar vetëm takime online. Do mundohem të përdor sa më shumë teknologjinë për të kompensuar mungesën fizike dhe ta shfrytëzoj këtë kohë për të zhvilluar ide dhe projekte të reja. Ju lutem shumë, merreni seriozisht të sëmundje dhe masat mbrojtëse ndaj saj. Ruajuni për veten dhe familjet tuaja. Ju uroj shëndet të gjithëve. Përfundon ajo. Mm-hmm.